7 maj do të kthente Kavajën në kryeqendrën e vendit, aty ku pritej të zhvilloheshin zgjedhjet për kryetarin e bashkisë së këtij qyteti. Protestat e paralajmëruara nga opozita, forcat e shumta të policisë për të mikqyrur procesin zgjedhor, kishin rritur tensionet politike në vend dhe veçanërisht për qytetarët e Kavajës. Por Ediela e ka gjetur Kavajën në një klim të qetë politike dhe qytetare. Report TV vizitoi sot Kavajën për të parë nga afër çfarë ndodh në qytet ditën e zgjedhjeve të munguara. Në rrugën e qytetit mbi zotron qetësia, teksa vjet re prania e pakët e qytetarve, që vazhdojnë të patrazuar agendën e tyre. Qytetarët shprehen për Report TV se ishin të friksuar nga rrumujat dhe përplasjet që priteshin të ndodhin këtë të diel, ndërsa të tjerë pohojnë se i prisnin të qetë zgjedhjet. Po çfarë mendojnë ata për zgjedhjet e anulluara në Kavaj? Për të votuar duhet votoj, edhe do zoti të jetë dita më e afërt të votoj, po të votoj normalisht, qetësisht, duke shmangur të gjitha problemet që sjell politika. Në Kavaj ishin përgatitur që të votonin siç kanë votuar gjatë gjithë këtyre viteve gjatë demokracisë. Mirë, po nuk ndodhi kështu. Unë doja të bëhen zgjedhjet, të fitonte ai që kishte vota më shumë, edhe asnjë tjetër. Tërheqja e kandidatëve nga Partia Socialiste nga zgjedhjet e 7 majit dhe vendimi i opozitës për t'i bllokuar ato me çdo kusht nuk ka kaluar pa komentin e tyre. Kryeministri boni shumë mirë që u tërhoq, se këtu do ishte bo kasapane, si natë të 7-ën. Do ishte bo si natë të 7-ën. Do vinin gjithë t'i mirë të marë nga veriu, se Kavaja nuk e bën këtë. Kavaja janë demokratë me gjithë mirë, por janë rrëmë nërë, në njëpë njënë me tjetën. Klodian Shei, kryetari në detyrë i Bashkisë së Kavajës dhe njëherë është kandidati që kryeministri Rama tërhoqi 2 ditë më parë nga gara, tha për Report TV se do donte që zgjedhjet e 7 majit të mbaheshin, megjithatë sipas tij rrethanat e justifikojnë tërheqjen. Arsyet që çuan Partinë Socialiste kryeministin të kërkojë tërheqjen nga gara për datën 7 maj kanë pasur bazë reale. Dhe unë vazhdoj të qëndroj asaj që interesi kombëtar vlen mbi interesin tim personal. Sipas shehit, politika e ndjekur nga PD është përgjegjëse për situatën e krijuar në qytetin e Kavajës. Kavaja ditë jetoi dhe ditë të shkojë dakord dhe me forca të ndryshme politike. Dhe ky problem nuk ka qenë kurrë në Kavajë. Ky është një problem që kërkon të tasjellohet nga larg politika e madhe, politika e Tiranës, politika e Partisë Demokratike apo e zotit Lul. Ndërsa qytetarët e Kavajës kanë edhe një mesazh drejtuar politikës në Shqipëri. Të ulen tavolinë pa kushte. Aty do të diskutohet dhe të vendoset se çfarë do të bëjnë për të mirën e Kavajës edhe të Shqipërisë. Pse jo? Sot në Kavaj do zhvilloheshin zgjedhjet për kryetarin e bashkisë, por tërheqja e kandidatit nga Partia Socialiste solli shtyrjen e tyre, ndërsa pritej një protestë masive e thirrur nga opozita. Asgjë nga këto nuk ndodhi, ndërsa Kavaja qëndron ende në pritje të kryebashkiakut të saj.